Gzim, për shëndetje. Për shëndetje, falenderoj për ftesën. Më duhet të them, ju jeni hulumtues i lartë. E kemi me merak që t'i themi gjërat siç janë. Falenderoj. Atëre, Gzim, para se të fillojmë bisedën bashkë, do doja që ta ndiqnim bashkë një pjesë të shkurtër nga ajo çka ka thënë ministrja Albulena Haxhiu, që ta diskutojmë në mënyrë më konkrete edhe për shikuesit të dinë eksaktësisht se çfarë ka thënë ajo. Gjykata kushtetuese, un vlersoj që është aktualisht është shndruar një pengesë për reformat në drejtësi. Dhe pastaj problemi tjetër që ndron që nga një korriku i vitit 2022 ky projekt ligj është në gjykatën kushtetuese. Si ka mundësi që për trajtimin e tij gjykatës ju deshën plot 9 muaj për ta dhënë një ftem ose pastaj më vonë një akt gjykim. Në këto projekt ligje nuk mbaj mend që ka ndonë ndonjëherë një projekt ligj që ka marrë kaq shumë kohë edhe për kundër faktit që i ka pas dy opinione të Komisionit Venecas. Gzim, atëre, ta filloj me këtë. Do të thon, kemi një vendim të gjykatës kushtetuese. Ministri ankohet për këtë vendim. Si e gjykon ti vendimin e kushtetueses? Pra, është i sakt, i ka, tani, nuk është se ne mund të themi dhe të marim përsi për që të gjykojmë mbi gjykimin e kushtetueses, po, një opinion të ndin. Fillimisht duhet të theksu faktin se është shumë problematike kur shohim deklarime të kësaj natyre nga institucione tjera, nga institucione apo zyrtar politik, si që është për shembull Ministria e Drejtësisë, që vënë në dyshim dhe hedh akuza mbi vendimet e një institucioni si që është Gjykata Kushtetuese, dhe që kjo definitivisht se është problematik në vetin, nuk përshohet mesazhin në atë mënyrë duke u kritikuar Gjykata Kushtetuese lidhur me vendimorin e saj, mirë po thjesht duke zbatuar rekomandimet të cilat dolin nga ona e gjykatës kushtetuese. Pa morë parasysh nëse ka pasur zvarritje ose jo në këtë rast. Nuk i takon një ministre të drejtësisë që të tregoj nëse në rastin konkret ka pasur ose jo zvarritje. Ndërsa, nëse nuk i lejohet ministrisë të drejtësisë, mu lejohet mu si hulumtues që të them nëse ka pasur zvarritje ose jo në rastin konkret. Ligji për gjykatën kushtetuese të Republikës së Kosovës ka përcaktuar se në këto raste, për këto lloj procedura që shkojnë sipas procedurës që ka shkuar në rastin konkret, gjykata kushtetuese duhet të vendosë brenda afatit prej 60 ditëve. Dhe kjo ndërlidhet me faktin sepse gjatë kësaj periudhe kohore, deri në momentin e vendimarrjes, ligji është ligjërisht i pezulluar dhe ai nuk hyn në fuqi deri në momentin kur vendos gjykata kushtetuese. Dhe për këtë arsye kërkohet që gjykata kushtetuese të vendosë në mënyrë më të shpejtë dhe që vet ligji e ka përcaktuar afatin prej 60 ditëve. Dhe që gjykata kushtetuese ka bërë 8 apo 9 muaj deri në këtë rast dhe që definitivisht paraqet shkeljet e ligjit dhe mungesë të efikasitetit, pa hyrë më pastaj tek meritat e rastit. E kuptoj. Sa i përket meritave të rastit. Duhet theksuar se pa morë parasysh gjykimin e gjykatës kushtetuese. Reforma në sistemin prokurorial në Kosovë është një reformë domosdoshme. Opinioni i Komisionit të Venecias ka thënë se kjo përbërje e Këshillit Prokurorial të Kosovës është një përbërje korporatiste që më tepër ndoshta i shërben interesave të prokurorëve të sistemit prokurorial sesa interesave të publikut që publiku ka nga ana e sistemit prokurorial. Kjo është e para dhe në këtë drejtim do thotë aspekti dytë çfarë mund të themi është se fitoria e këtij rasti në gjykatën kushtetuese nuk mund të konsiderohet në asnjë rrethon si fitore nga ona e opozitës, mirë po si definitivisht si dështim i qeverisë së Republikës së Kosovës për ta bindur gjykatën kushtetuese mbi domosdoshmërinë e ndërmarrjes së një reforme të tillë në Këshillin Prokurorial të Kosovës në mënyrë që edhe gjykata kushtetuese të lëshojë rrugë për të vazhduar kjo reformë përpara. Për këtë arsye, pas nxjerrjes së këtij akt gjykimi nga ana e gjykatës kushtetuese të Republikës së Kosovës, Ministria e Drejtësisë duhet të tregojë së qartë si do të veprohet tutje në drejtim të jetësimit të reformës në Këshillin Prokurorial të Kosovës. Mos harrojmë faktin se reforma në Këshillin Prokurorial të Kosovës, krahas vettingut, është një ndër dy reformat kryesore në sistemin e drejtësisë në Republikën e Kosovës, e cila në kohën tonë në mënyrë që të këndellet sistemi i drejtësisë, definitivisht është një reformë domosdoshme. Aha, e kuptoj. Megjithatë, le ta marrim, si të themi, le të bëjmë avokatin e djallit dhe të marrim parasysh shqetësimet e Ministrisë së Drejtësisë. A është dashur që të bëhet një reformë e tillë apo jo?
Definitivisht se po. Definitivisht reforma nuk është vetëm diçka ndoshta pozitive, është diçka domosdoshme. Sa përmes çfarë mënyra se si është ndërtuar sistemi prokurorial dhe si funksionon sistemi prokurorial dhe si ne e kemi trajtuar në bazë të analizave të shumta, funksionon në atë mënyrën që personat të caktuar vazhdimisht riciklohen brenda sistemit prokurial të Kosovës dhe që sistemi prokurial i Kosovës mbron prokurorët dhe nuk mbron interesin publik. Kjo në pari me disa përjashtime. Dhe problematika në këtë rast qëndron se mekanizmat brenda sistemit prokurial kanë dështuar. Dhe dështimi këtyre maj mekanizmat ju atribuhet këtyre personave. Dhe rrjedhimisht, kjo qasje duhet të ndryshoj përmes reformës në sistemi prokurial të Kosovës. Mirë po, pa marë parasysh nevojën dhe domosdoshmërin e reformës në sistemi prokurial të Kosovës, është qenësore që reforma tjetë në përputhje me kushtetutën. Në rastin konkret, shën një dështim të Ministrisë së Drejtësisë për të pasqyruar realitetin, për të pasqyruar gjendjen e keqe cila është në sistemi prokurial të Kosovës. Dhe përmes pasqyrimit të asoj gjendje, e cila realisht është gjendje shumë e keqe, ta bindni në mënyrë profesionale gjykatën kushtetuese, se në rastin konkret ka arsye dhe ka bazë kushtetuese për ndërmarrjen e reformës, për uljen e numrit të anëtarëve të Këshillit Prokurial të Kosovës, si dhe për shkurtimin e mandatit të anëtarëve të Këshillit Prokurial të Kosovës. Thjesht mungesa e ndërmarrjes së këtyre veprimeve ka bërë që për një çështje e cila realisht është aty, është problematika në sistemin prokurial të Kosovës, Ministria e Drejtësisë, qeveria, kuvendi nuk kanë arritur që para gjykatës ta dëshmojnë këtë gjendje të keqe në mënyrë që nga gjykata kushtetuese të marrin kushtimisht, po themi, bekimin kushtetues për të vazhduar tutje me reformën në sistemin prokurial të Kosovës. E kuptoj, Gzim, që ta thjeshtojmë pak edhe për audiencën edhe për shikuesit, se jo domosdoshmërisht kanë informacion kaq specifik për një çështje kaq specifike. Ku qëndron problemi? Pra, çfarë është bërë gabim në ligjin e përpiluar nga Ministria e Drejtësisë dhe që ka kaluar në fakt në parlament në leximin e parë? Domethënë, ku është gabimi, cilat janë problemet që duhet të rregullohen, që të mos kemi më një vendim tjetër të tillë të gjykatës kushtetuese? Nuk kemi realisht ende detaje për këtë çështje, për shkak se aktualisht gjykata kushtetuese ka publikuar vetëm një njoftim mbi vendimin që ka nxjerrë. Dhe nuk ka publikuar gjykimin e plot në mënyrë që të kemi mundësi që të analizojmë gjitha çështjet të cilat janë trajtuar nga ana e gjykatës kushtetuese. Mirë po, përgjithsisht do të thotë sa është po në njoftimin e nxjerrë, problematika që ndron në mënyrën e zgjedhjes së veçanërisht njërit prej anëtarëve të Këshillit Prokurial të Kosovës, dhe që është përfaqësuar nga institucioni i avokatit të popullit, dhe që më pastaj njoftimi nuk përmban shumë informacione se si ka ardhur deri tek rezultati që gjykata kushtetuese ka konsideruar se nuk ka arsye madhore që anëtarëve të Këshillit Prokurial të Kosovës të shkurtohet mandati në gjysmë. Mirë po, për t'i ditur në mënyrë më detajuese se cilat kanë qenë problemet dhe cilat janë gjetjet e gjykatës kushtetuese në raport me Ministrinë e Drejtësisë dhe a kontrario për t'i nxjerr edhe rekomandimin nga gjykimi për Ministrinë e Drejtësisë se si duhet të bëhet reforma në të ardhmen, definitivisht se duhet ta presim aktgjykimin në formë të shkruar për të parë elaborimin që ka bërë gjykata kushtetuese në këtë rast. Kur pritet të dalë? Kur pritet ta nxjerr gjykata? Ka praktika të ndryshme, për shembull ne tash zhvonë patëm rastin e tani të ndjerës se bahat e Morinës, që gjykata kushtetuese konstatoj se kemi posur shkelje të drejtës njëtë nga policia Kosovë, stacionin e Graçanicë dhe nga prokuria themelore në Prishtinë, dhe që në fakt aty ishte një praktikë ndryshe, sepse më duket në ditën kur është publikuar njoftimi, në të njëjtën ditë është publikuar edhe aktgjykimi, ndërsa kemi po raste të tjera ku nga njoftimi deri tek aktgjykimi kanë kaluar më shumë kohë. Kështu që përderisa nuk ka një afat të përcaktuar me legj, ka pasur edhe praktika të ndryshme në gjykatën kushtetuese që e pamundsojnë pasjen e informacionit rreth asaj se sa është koha e saktë se kur pritet të dalë gjykimi në formë të shkruar në poshtë zyrtare të Republikës së Kosovës. E qartë. Gzim, edhe një pyetje të fundit kam. Ministra e përmendi në fakt gjatë intervistës së dhënë atje qëndrimin e Komisionit të Venecias.
Ky ligj, në fakt, në para përgatitje, është marrë me sa di unë mendimi, në fakt, i Komisionit të Venecias. Ndërkohë, fakti që gjykata kushtetuese e ka rrëzuar, tregon që diçka nuk shkon me të, apo jo. Edhe në mos e dim se çfarë eksaktësisht nuk shkon, e dim që sipas vendimit të gjykatës nuk është në përputhje me shtetin, me ligjet e shtetit, me kushtetutën, sepse ky është në fund. Ajo që të doja të të pyesja është, eksaktësisht, çfarë ka thënë Komisioni Venecias? Dhe ku ka çaluar Ministria e Drejtësisë në marrjen, në respektimin, më saktë themi, të opinionit të Komisionit të Venecias? Fillimisht, duhet të theksuar faktin se është shumë pozitive mënyra se si ka vepruar, proceduralisht Ministria e Drejtësisë gjatë draftimit të këtij ligjit, në atë mënyrë që vazhdimisht do të thotë i është referuar Komisionit të Venecias, do të thotë fillimisht e ka marrë drafti i parë një mendim nga ana e Komisionit të Venecias dhe më pastaj ligji ka shkuar përsëri në Komisionin e Venecias për të marrë edhe miratimin e dytë. Duke mos i ditur specifika, duhet të theksuar faktin se Gjykata Kushtetuese e Republikës së Kosovës, tash po flasim në parim duke posu parasysh se ende nuk e kemi atë gjykimin në formë të shkruar. Mirë po, Gjykata Kushtetuese e Republikës së Kosovës nuk vlerëson vetëm në bazë të opinioneve të Komisionit të Venecias. Klasë kushtetutës, Komisionit të Venecias vlerëson edhe në bazë të standardeve të tjera, standardeve të Gjykatës Evropiane për drejtat e njeriut, Gjykatës Evropiane të drejtësisë, etj. Dhe këto mund të ketë ndoshta, ku ta kemi atë gjykimin në formë të shkruar, mund ta dimë edhe saktësisht se ku kanë qenë problemet dhe pse kemi ardhur deri tek kjo mospërputhje. Mirë po, përgjithsisht, opinioni i Komisionit të Venecias përcakton se përbërja Këshillit Prokurorial të Kosovës është një përbërje korporatiste, për shkak se shumica prej saj janë prokuror dhe që kjo mënyrë e veprimit nuk garanton mënyrë objektive, adekuate të veprimit të sistemit prokurial në Republikën e Kosovës. Dhe ka thënë se, parimisht, mandati antarëve aktual, që është deri në vitin 2026, ka mundësi, parimisht, do të të është imbrojtur dhe nuk mund të shkurtohet as me ligjë. Mirë, po kjo mund të ndodhë nëse vërtetohet se shkurtimi mandatit është i nevojshëm për zhvillimin e përgjithshëm të reformës në sistemin e drejtësisë. Përgjithsisht, unë këtu e shëdështimin. E shëdështimin tek Ministria e Drejtësisë, tek qeveria, tek kuvendi, se nuk kanë arritur që ta bindin gjykatën kushtetuese. Që kjo është e nevojshme që të bëhet. Për një reformë substanciale në sistemin e drejtësisë. E qartë. Gzim, të falenderoj shumë që ishe me ne në Balkan Update. Falenderit shumë. Falenderit për të shohim, do të presim vendimin e zbardhur të gjykatës kushtetuese dhe e ridiskutojmë përsëri në fakt. Falenderit shumë.